Mirëmbrëma të dashur miq, mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites së premte. Sot do të përmbyllim javën si gjithmonë me mjek, me personazhe dhe patjetër me informacione të duhura që këto ditë në fakt janë të shumta, por ne do të tentojmë të sillim gjithmonë pozitivitet. Ndërkohë që në pjesën e parë të misionit do të shkojmë të udhtojmë drejt Breshas. Do të shkojmë në Itali, aty na pret Klida Jaubashi, e cila është mjeke, alergologe dhe imunologe për të na thënë çfarë ndodh në Breshë. Përshëndetje doktoresh. Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Je në Breshë, je shumë je aty ku ndodh çdo gjë, në fakt edhe do doja të të pyesja si është situata. Atëre, situata është në përmirësim e sipër. Kjo do të thotë që numri të prekurve nuk është në zvogëlim, në rënje, mirëpo numri të shtruarve në spital dhe njerëzve që paraqiten në urgjencë është në paksime sipër dhe kjo është e prisnim sepse është një nga efektet normalisht të izolimit, edhe pse gjithsesi prisnim rezultate më pozitive nga çfarë janë paraqitur. Fakti është që po shohim më pak persona që paraqiten në urgjencë dhe që kërkojnë kura mjekësore. Kjo nuk do të thotë dhe le të themi që do të thotë që ky është momenti më kritik që të qëndrojmë të izoluar dhe të presim që ky pozitivitet mos na shkaktoj pasoja negative dhe njerëzit mos merren na optimizmi dhe të shkojnë të dalin në përrrum. Është momenti kritik ku duhet të mbajmë izolimin të ngurt, le të themi siç e kemi mbajtur deri në këtë ditë. Doktoresh, më tregoni pak si është intensiviteti i punës këtë ditë. Sa të shtruar janë në total në spitalin ku ti ndodhesh? Atëre, të shtruarit në përreparte janë duke u zvogëluar. Le të themi që kemi hapur shumë unita, më shumë të dedikuara ndaj këtyre pacientëve dhe këto po reduktohen duke i lënë rrugën patologjive të tjera që ne shohim ditë për ditë. Normalisht nuk ekziston vetëm koronavirusi, ekzistojnë shumë patologji të tjera që kanë mbetur pak le të themi në hije në këto momente, por avash-avash po arrin që të vinë në spital dhe të kryojnë një besim të spitalit, mos të shofin si një vënd ku mund të infektohen a koronavirusi, por si një vënd ku mund të kurohen patologjit e tyre dhe mos i traskurohen, mos i lënë bazdore. Kështu që kemi zvogluar numrin e vendeve që janë të dedikuar për këta lloj pacientësh, sepse kemi më pak pacientë. Mirë po, gjithsesi, nuk është një reduktim shumë i ngadalt. Pra, nuk është i shpejt ashtu si shpritet. Ndërkohë, doktoresh, ju pyes, Lombardia dihet ka një sistem shëndetësor shumë të mirë, po keni pasur mungesa materialesh, nuk e di, si ka funksionuar, si kanë qenë këto ditë? Atëre, mungesa më shumë ka pasur në territor, në kuptimin në mjekët e territorve dhe jo në sistemin e në spital. Në spital, për fatë mirë, kemi pasur të gjitha mjetet mbrojtëse, mirë po mjekët e familjeve nuk e di se si quhen, mjekët e familjeve dhe mjekët që ndjekin pacientët në përshpira dhe jo në spital kanë pasur jashtëzakonisht mungesa dhe kjo është një pikë shumë kritike ku po edhe le të themi shoqatat e mjekëve po kërkojnë që të kemi një mbështetje në provinca Lombardisë. Ju aktualisht në cilin e repart jeni? Atëherë, unë jam në një repart që ka qenë një mjekësisë së brendshme dhe tani është dedikuar një pjesë e tij për pacientët që janë COVID pozitiv, që kanë pulmonit në COVID dhe që trajtohen në mënyrë subintensive, kështu që jo në terapi intensive, por pacientët që nuk kanë nevojë të themi që të intubohen në terapi intensive, po që i ndjekim duke i monitoruar shumë intensivisht, mirë po në një repart të përgjithshëm. Cila është mosha më e re që keni në spital tani, përsa i përket të infektuarve me COVID-19? Atëre, mosha më e re, le të themi, nuk flas për të gjithë spitalin, sepse nuk i di të gjitha të dhëna dhe më tepër për çështje privatësie, nuk mund të jap të dhëna moshe. Le të themi që kemi pasur edhe pacientë të moshave të reja, edhe pse në numër më të pak. Nuk e dim akoma sepse këta, do të thënë,
pse disa lloj disa mosha zhvillohen një infeksion i cili përkeqësohet dhe pastaj le të themi shkojnë keq si simptoma dhe nuk arrin që të mbijetohen apo nuk arrin që të kthehen si më përpara. Dhe pse disa të tjerë reagojnë ndryshe, nuk kemi absolutisht për momentin asnjë lloj. Të gjitha gjërat që bëhen janë gjëra që të gjitha kurat që ne disponojmë janë kurat të cilat janë eksperimentuara dhe ne i përdorim, mirë po ndryshojnë çdo ditë këto uzime, sepse çdo ditë kemi informacione të reja, nuk është një situatë e re për të gjithë. E kuptoj. Doktoresh, më tregoni pak, kemi shqiptar në spital të infektuar? Atëre, nuk kam, i është diskutuar dhe kjo pjesë. Pjesa sepse jo vetëm në repartin ku punoj unë, po në përgjithësi në për spitale ka shumë pak pacientë të huaj. Nuk kemi arritur një përfundim se kjo pse ndos kjo gjë. Kemi përshtypjen që mund të jem pak më të izoluar se të tjerët, ose sidomos mosha, në kuptimin pacientët italianë që janë shumë të prekur, janë mbi të gjitha mosha pak më të moshuara, kështu që pacientët shqiptar janë në linja të përgjithshme me mosha më të reja, kështu që mbase janë të prekur, mirë po nuk e kalojnë në mënyrë që të ke nevojë një ushtrim në spital. Këto janë vetëm hipoteza, nuk kemi një të dhënë të konfirmuar. Mirë po, në eksperienca ime dhe spitalit pak a shumë ku punoj, nuk kemi të dhëna që të kenë shtruar shumë të huaj. Janë në linja të përgjithshme italianë. Ndërko, doktoresh, t'ju pyes, para disa ditësh e patë që qeveria shqiptare dërgoj 30 mjek dhe infermier në Bresha. Janë aty ku jeni ju? Po, atër unë nuk pata fatin që t'i takoj, për faktin që kam një ngarkesë në repart dhe nuk pata kohën që të shkoja, sepse janë ishin në urgjencë dhe në strukturën që është krijuar apo safat për koronavirusin. Mirë po, kolegët e mi kanë takuar dhe më kanë transmituar eksperienca shumë pozitive. Unë personalisht e vlerësova jashtë masë këtë gjest dhe u fol me të gjithë kolegët e vlerësuan. Unë ndjeva shumë krenare për këtë gjest dhe për ndihmën që ata sollën këtu në Bresha, sidomos në kulmin, le të themi, në epiqëndrën, në njëna epiqëndrat kryesore të prekura nga koronavirusi. Ko kemi mjek të infektuar aty tek spitali ku punon doktoresh? Atëre, mjek të infektuar normalisht që ka, sepse në fillim, sidomos në situatën e fillesës kur nuk diesh akoma epidemia, sepse me siguri qarkullon të më përpara se që zbulua në mënyrë zyrtare, normalisht e nuk e di. Kështu që në atë periudhë pati mjek të infektuar. Është normale që edhe tani ka, edhe pse më pak, sepse në turne 12-14 orëshe të ndodhë që të ullësh pak vëmëndjen ndaj kur jeme pacientët apo në kura që ata ka nevoj. Kështu që ka ndo një rast që mjekët infektohen, edhe pse në spital kemi të gjitha mjetët e mbrojtëse për ta përbaluar vizitën me pacientët. E vërtet. Ju para disa ditësh keni thënë në një postim në rrjetet sociale që nëse Shqipëria vjen në situatën që ka kaluar Italia, do të jetë diçka e pa përbalueshme. Po, si e komentoni? E konfirmoj atë që thash për faktin që sistemi sanitar në Lombardi dihet nga të gjithë që është njëra sisteme sanitare, sidomos në Itali, më i përparuar. Dhe vështirësia ishte për faktin që të gjitha këto raste ndodhen pak a shumë në të njëjtën kohë. Kështu që ishte një ngarkesë e papërballueshme që të jepje një ndihmë konstante të kaq shumë njerëzve që kërkonin ndihmë. Që nuk e imaginoj në Shqipëri se si mund të ndodhi, po të ketë ka shumë të prekur në të gjithë territorin dhe në një kohë të shkurtër. Mendoj që do të jetë një katastrofë. Doktoresh, unë ju falenderoj shumë për këtë lidhje, kujdesuni dhe punë të mbarë mbi të gjitha. Ju falenderoj dhe unë për shëndetje dhe vetë izolimi. Vetë izolimi është
edhe pse duket banale, sepse është një mesazh që tani qarkullon për shumë kohë, mos ulim vëmendjen e izolimit. E vërtetë. Okay, ju falenderoj, miru pafshim, gjithë të mirat. Përshëndetje, miru pafshim.